Kryetari i Këshillit të Bashkisë Islame Besim Efendi Berisha dhe Kurtish Hoxha, antar i Këshillit të Bashkisë Islame në Prizren, sot kanë shpërndar 70 lektyra shkollore ose 400 ekzemplar për nxënësit të fshatit Planej. Këto libra i ka pranuar drejtori i shkollës së Planejës Halil Sheu bashkë me kryetarin e këtij fshati. Drejtori Halil Sheu ka falendëruar Bashkisë Islame për këtë iniciativë dhe për të ardhmen që këta fëmijë të pasurohen me këto libra. Falenderojmë përzemërsisht Bashkinë Islame dhe Këshillin e Bashkisë Islame në Prizren që ka marrë këtë iniciativë për furnizimin e shkollës sonë me tekste lektyra shkollore, të cilat na nevojitën për të ardhmen e të rinjve të fëmijëve tanë, nxënësve tanë, të cilët i falenderojmë edhe një herë përzemërsisht me ditën e qelluar për 28 nëntorin, ditën e flamurit dhe shpallën e pavarësisë së Shqipërisë. Një herë të falenderojmë edhe gjithë Bashkinë Islame, jo vetëm në Prizren, por edhe në Kosovë, për iniciativat e marrura për të ardhmen e të fëmijëve tanë, nxënësve tanë. Kryetari i Bashkisë Islame, Besim Efendi Berisha, tha se falenderojmë drejtorin dhe kolektivin e kësaj shkolle këtu në Planej për mikpritjen që në kanë organizuar. Ne po shfrytëzojmë ditën festive të 28 nëntorit, ditës së flamurit, dhe jemi këtu për të sjellur libra që të ngrisim dijen e këtyre nxënësve edhe në këtë pjesë. Me këtë pritje të ngrohtë ne kanë pritë mënyrë vllaznore dhe ne si Bashkisë Islame kemi gjetë dhe kemi peshfrytëzojmë rastin e javës së festave fesës kombëtare të shqiptarëve 28 nëntorit, ditën e flamurit, ditën e shpalljes pavarësisë së Shqipërisë, që në këtë ditë sadoqo do të jemi më afër nxënësve me lektyra, me tekste shkollore për të ardhur dhe për ta çuar dijen dhe Kosovën me dije sa më lart dhe sa më mirë. Dhe një herë faleminderit për drejtorin dhe për gjithë kolegiumin edhe urime festat e nëntorit. Këtë donacion libra që kanë bërë disa xhamatlinjë të Prizrenit me rastin e fesës së 28 nëntorit që atyre nxënësve të këtij fshati kufitar të afrohet më afër libri. Përderisa shpërndarje të librave dhe kohë parë është bërë në fshatrat e Vrinit, por Bashkia Islame me këtë organizim njofton gjithashtu se me këso aktivitetesh do të organizojnë edhe në të ardhmen.